tre fustanat. Shumë kohë më parë, në një mbretëri për te i 7 deteve, jetonte një mbret me 2 djemët e tij të pashëm, Ranek dhe Rolandi. Prej disa vitesh ata kishin një pemë në kopësht. Ajo bënte vetëm 3 moll të arta, askush nuk lejoi t'i këpuste. Dhe brenda pak ditësh, mollët zhdukeshin. Një ditë, princat e pyetën baban e tyre. Baba, pse nuk na lejohet kur të marrim mollët nga pema jon? Dhe pse zhduken ato brenda pak ditësh? Çdo vit vjen një përbindësh i tmerrshëm dhe merr mollët. Ai është shumë i fort, i fuqishëm dhe brutal. Por ti na ke stërvitur, baba i dashur, që të jemi të fort, të fuqishëm dhe trima. Ne duhet ta luftojmë të hajdut. Kjo është ajo që prisja nga princat e mi. Nuk e luftova qëllimisht demonin, as i mendova se djali që do ta mund atë, do t'jetë trashëgimtari i ligjshëm i mbretërisë time. Tata, unë do ta luftoj të përbindësh dhe do ta kap. Le ta bëjmë këtë së bashku, vëlla. Jo, këtë dua ta bëj vetëm fare. Kështu që atë natë, princi më i madh priti pranë pemës përbindëshin. Në thellësi të natës, ai dëgjoi hapa. E gjithë toka u trodh dhe qëmonte nën peshën e tyre. I e përbindëshit rambi princin dhe ishte aq e madhe sa princi u trondit. Pa pritmas, ai u trem dhe iku prej. Natën tjetër, ishte radha e princit Roland të provonte dhe ai u përgatit. Ai kishte një kurth me zinxhir hekuri të përgatitur pranë pemës. Sa po përbindëshi vëriti dhe tërhoqi mollën e artë. Por ta këputur, mekanizmi i kurthit u aktivizua dhe përbindëshi u kap me zinxhir hekuri. Ai mërmëriste e gërtisht dhe e tërhi ishte aq fort zinxhirin sa e këputi dhe në fund arriti të çliroi dhe vrapoi. Ai u largua nga kjo anë. Princat vrapuan pas përbindëshit thellë në një pyll, derisa pa pritmas, zhurma e hapave të përbindëshit u ndal dhe princat arritën te një pus. Duket sikur është futur brenda këtij pusit këtu. Pra, ai u largua? Jo, ne i premtuam babait se do ta kapim. Unë do të shkoj pas ti brenda të pus. Por kjo mund t'jetë e rrezikshme. Dhe kjo është arsyeja pse unë do të shkoj vetëm, që të mund të më tërheqësh nëse kam nevojë për ty. Princi Roland zbriti në pus. Ai u fut thellë, thellë brenda për një kohë të gjatë, derisa më në fund zbarkoi në një vend të çuditshëm e të bukur. Ndërsa ecte në shtigjet e mbushura me lule të mrekullueshme, ai arriti në një pallat madhështor. Në kopësht ishte një princesh. Oh! Pra më në fund, erdhi një princ. Nuk e kuptoj. Çfarë po bën një përbindësh në një vend kaq të bukur si ky? Përbindëshi është miku ynë, që t'ju e shpjegoj. Ne kemi një legjendë që thotë se një princ mjaft i guximshëm dhe mjaftueshëm i mençur për të sunduar botën, mund ta ndjek përbindëshin këtu. Pra baba im do të dërgonte përbindëshin në mbretëri të ndryshme për të parë se cili princ është i denjtë të sundojë botën. Oh, pra përbindësi nuk është një armik. E jo? Po, unë nuk di ta sundojë botën, por duhet të kthehem pas. Vëllai im po pret tek pusi. Me ke fjallën për vëllain që të la vetëm dhe iku nga zhurma e përbindëshit dhe nuk bëri asnjë përpjekje për ta kapur? Të lutem mos fol kështu për të, në rregull? Atëherë pse nuk e provon trimërinë dhe ndershmërinë e tij? Merr këtë armaturë dhe thuaj që princi mori armaturën, shkoi te pusi, tërhoqi litarin dhe thirri. Më dha një armatur. Thonë kushdo që e vesh atë, një dit do të sundoj gjithë tokën nëse është trim dhe fisnik. Po e lidh armaturën te klitari, tërhiqe dhe pastaj më nxirr edhe mua nga pusi. Sigurisht,
dërgo armaturën. Princi Ranek mori armaturën magjike nga pusi, por kur erdhi koha për të nxjerrë vëllain e tij, kur t'i tregoi vëllai im i vogël babait për gjithçka që ndodhi, ai me siguri do ta bëja të mbret. Po sikur ta marrun armaturën, e t'i them babait se isha unë që e munda për princin. Gjithsesi, përbinci është dukur dhe vëllai nuk është në rrezik atje poshtë. Ai mund ta sundoj vendin e përbincit. Kështu princi Ranek u largua, duke lënë në fus vëllain e tij të vogël. Pasi priti për një kohë të gjatë, princi Roland e kuptoi se vëllai i tij e kishte tradhtuar. Ai u mërzit vërtet shumë. Mosu trishto. Njerëzit që bëjnë gabime mund të korrigjohen. A munden? Por si? Unë po shkoj atje lart në mbretërinë tënde. Ti i mbaj këto me vete. Aha. Nuk janë vetëm ara, por ato janë magjike. Secila nga këto ara ka një veçantë të jashtëzakonshme. Njëra është si qielli me diellin, hënën dhe yjet. E dyta është si toka me pemët, lulet, kafshët dhe zogjtë e saj. Dhe fundit është si deti me koralet dhe peshqit e tij. Përdori këto vetëm kur të nevojiten. Princesha u shtuk dhe princi mbeti vetëm për të gjetur rrugën e kthimit në botën e tij. Ai filloi të shëtiste në përmbretëri, kur papritur u takua me një bari. Miki mi, a e dini rrugën e kthimit për në botën e sipërme? Shkoni në fush, 2 kilometra nga këtu. Do të shikoni një grup shqiponjash në një pemë. Pyetini ato. Princi eci mbi 2 kilometra dhe arriti në një pemë ku kishte shumë shqiponja, të gjitha duke qarë. Çfarë nuk shkon, shqiponja të dashura? Se do ta bënte diçka kaq të tmerrshme? Sepse një ditë kur ai po flitte poshtës e pemë, zogjta të vëgjël për shumë zhurmë dhe e shqetësuan. Ne i detyruam ata t'i kërkonin falje dragojt. Por që nga ajo ditë, ai është aq i zemëruar sa i merr me vete vezët tona. Kjo është kaq e padrejtë. Ky dragua budalla duhet të dënohet. E gjithë fuqia e dragojt që ndronë në një kur në mes të kodrës e humbur. Por çdo kur që shko në kodër nuk mund të kthehet kur. Nuk më intereson nëse do të kthehem apo jo. Unë do të shkoj. Unë jam një princ. Nuk mund të lejoj që krijesat e pafajshme të vuajnë. Duhet të bëj gjithçka që mundem për t'ju mbrojtur ju. Më tregoni rrugën për në kodër. Shqiponjat e çuan princin në kodër. Princi ishte gati për të ngjitur, kur papritur nisën bubullimat dhe vetëtimat dhe dikush foli nga qielli. O princ, ju jeni vërtet trim dhe fisnik. Ke rrezikuar jetën për shqiponjat. Ju e keni kaluar testin. Tani mund të ktheheni i sigurt. Testin? Botës e sipërme, nëse ai më të vërtetë është i dejtë na sundoj. Të sundoje? Por pse? Ju keni armaturën magjike, e cila ju bën sundimtarin e botës, dhe bota na përfshin ne. Ne do t'jemi nën komandën tuaj sa herë të keni nevojë, princ. Ne po, faleminderit. Unë kam nevojë për ndihmë tani. Duhet të shkoj në shtëpi të kthehem në botën time. Do të hipni mbi kurrizin tim dhe do t'ju çoj unë atje. Shqiponja u zmadhua shumë dhe princi u hodh në shpinën e saj. Ajo fluturoi në botën e sipërme. Ndërkohë, në mbretërinë e princit, princi Ranek ishte sëmurë rënd. Babai i tij kishte thirrur mjekët për ta trajtuar. Por asgjë nuk e ndihmoi. Pastaj një ditë, princesha shkoi atje si mjeke. Ti mund të më shërosh?
E një së mundjen ti me ti? Së mundja juaj është ndërgjegja e rënduar, zotëri. Keni gënyër për diçka? Keni qeni pa drejt me dikë? Një ndërgjegje e rënduar në rëmben çdo pashe, lumturi dhe gëzim, dhe në sëmur. Si guxon ti? Armatura që keni veshur përshtatet me tre fustane të jashtëzakonshëm, simbole të sundimtarit të qiellit, tokës dhe deteve. Nëse mund t'i blini ato fustane, atëherë do të vërtetohet se nuk gënjeni. Çfarë fustane shtua? Fustani i parë duket si qielli me diellin, hënën dhe yjet. I dyti duket si toka me pemët, lulet, kafshët dhe zogjt. Ndërsa i treti, si deti, me koralet dhe peshqit. Princi foli me rrobaqepsit më të mirë të vendit për tre fustanet, por askush nuk mundi t'i bënte. A i shpalli një shpërblim për çdo që mund të bënte tre fustanet. Princi Roland e dëgjoj këtë, dhe erdi në palat i maskuar si një rrobaqepës i zakonshëm. Lartësia juaj, tre fustanet i kam me vete. Një lutem më çoni në dhomën e princit. Në dhomën e princ Ranek, princi Roland hapi arat dhe dolën tre fustanet. Shkëlqimi nga madhështia e fustaneve shkoi tek armatura që kishte veshur më parë Ranek dhe pati një dritë të fortë. Nuk mund ta duroj më këtë. Kjo armatur nuk më përket mua. Nuk më përket mua, baba. Nuk isha unë ai që e mundi për princin. Ishte Rolandi. Unë të kam gënyer, baba. Dhe sapo princi i madh tha këtë, të gjitha dhimbjet, sëmundja u zhdukën dhe ai u bë përsëri i shëndetshëm. Ju kishit të drejtë, pesha e një ndërgjegje të rëndë heq çdo lumturi dhe gëzim. Më vjen shumë keq, baba, u tregova shumë egoist. Unë do të shkoj dhe do t'a kthej sërish vëllantin. Nuk është e nevojshme, vëlla. Unë jam këtu. Roland! Më vjen shumë keq. Nuk ka problem, dua që ta mbash ti armaturën. Kjo të takon ty. Mbreti gjithashtu mendoj se princi Roland ishte pronari i ligjshëm i armaturës, por të dy vëllezërit sunduan botën së bashku. Pak kohë më vonë, princi Roland u martua me princeshën e botës së poshtme dhe të gjithë jetuan të lumtur.